lufta që është bërë brenda njëra tjetrës dhe mundësia që përtej kësaj lufte, dinamikat janë akoma në zhvillim, shpresohet që kur të mundet, nëse dhe unë besoj që PD-a pavarësisht se duket e dobët, sot do të sia i Feniksi që do ringrihet nga hiri, në 2025 do ta mundi Partinë Socialiste, duhet ta them me zë të lartë pas një kompleks, le të duket sikur është surreale. Do ta unë besoj fort që do ta mundi dhe unë nuk kam se si mos të besoj. Për te retorikës se nuk do të ngjajmë aty e themi këta anë të shpengje, po nuk e di se si Bars Paia, Luciano Boci dhe Igli Cara, se ta të tre kanë mundësi të fitoj. Nuk do jenë në resht me të gjithë demokratët për te ndasive me Berishën, pa Berishën, me Bashën, me Ali Bejnë, do jenë Bashë, do jenë një blok kundër pushtetit. Pse u zgjodhën këto tre bashki kryesore që mos të për të dhënë përgjigjen time, unë këtë përgjigje nuk di çfarë të them tjetër, sepse nuk e kam marrë unë vendimarrjen, nuk e kupton. Pse u bë kjo? U bë që të rriten probabiliteti për 2025. Na marrin kosto personale në publik, na thonë që ju s'keni kandidat, jo, po ju nuk keni fuqinë e duhur dhe strukturat e duhura, e marrin këtë kosto për një të mirë më të përbashkët, një të mirë më të madhe. Por dhe këtu dalim te Tirana tani. Pse nuk e marr këtë kosto për Tiranë? Dhe një fjalë këtu. Dhe një fjalë këtu. Çiko, ata kanë ngritur, rrisja me ligjin ka ngritur një argument, një themel me të cilin ata në çdo studio, unë i kam ndjekur gjithë analistët, gjithë figurat publike, thonë ne jemi shumica, ata një grup me 10 veta. Çfarë është PD-ja? Se prandaj është bërë lufta për, se po të ishte kështu ore, unë i pari do i thoja zotit Ali Bej, zotit ku diun gjithë kupolës drejtuese, zotit Basha Ik, dorëzoni se po e parajojmë kokot. Nuk është e vërtet fare që ta janë shumica. Pse? Çfarë është Partia Demokratike? Se kjo është thelbi i debatit. Partia Demokratike është ngritur, nuk është një parti normale në gjithë Europën. Absolutisht, as i Partia Socialiste. Është një parti e ngritur si antagoniste e një virusi e një përbindshi, që ishte Partia Komuniste. Duke u ngritur si antagoniste, si armiku, si kundër helmi, si kundër virusi, ka sa specifika të caktuara. Njerëzit para se sa të rrëzoi përfundimisht të vrijej frika e përbincit komunist, u ngritën, dolën në protesta, dolën në demonstrata, dolën vun gjoksin për Partinë Demokratike, për idealet më sublime që janë në zenitin e gjithë idealet njeriut, për lirinë e tregut, për demokracinë, për pronën private, për dashamirësinë dhe me njëri, me shqiptarin, se ishim një gjendje lufte. Nga i moment që është 92-shi, dhe Partia Demokratike mori shumicën e votave, dhe ajo ishte shumica e Partisë Demokratike, Partia Demokratike devjoi, degradoi në interesa që nuk kanë lidhje, kanë devijuar. Nuk ka lidhje Partia Demokratike e 92-shit, që është Partia Demokratike originale, e vërteta, nuk ka lidhje me një kryeministër që ngri një kupol dhe me një firëm jep me 1000 lekë të vjetra, metri katror, një oligarku bus palasës 1000 lekë të vjetra në muaj, metri katror jep për 100 vjet shfryzimin e bregdetit. Kjo nuk është Partia Demokratike, nuk kanë shumicë, ata mund kanë pushtetin. Kjo është bërë lufta, në qoftë se zoti Ali Bej dorëzoi, edhe pse ka më pak veta, se sa më pak njerëz, se sa zoti Berisha, ai vetë nuk humbi se asgjë për kundraz, ai vetë vetëm fitonte, ai duke i dalë përballë Berishës vetëm ka humbur. Se në Shqipëri jetojmë, ai Ali Berisha është super fuqi, si në aset ekonomike, si në aset njerëzore, po edhe në lidhje me krimin, nuk është super fuqi. Ali Bej del me duar në xhep, me mua rin kafe, nuk në kuptimin nuk ka asnjëherë ta shoqërojnë, ta mbrojnë, po e them kështu që ta kupton njerëzit sa më shkoqur. Ai mori kosto personale për këtë arsye, për t'i dhënë, për të mbajtur gjallë Partinë Demokratike, që nuk është partia që ka dhënë, ishte zoti Berisha ta ilustrojmë, ishte në Ballshën Mallakastër, tha unë ju nxora nga varfëria, po ka më turp, ka më skandal. Ti në Ballshën Mallakastër si kryeministër, ja ka dhënë dy njerëzve, Rezar Taçit edhe Tartarit, burit të bashkëtuesit të zonjës Albana Vokshi, gjithë burimet në toksore të asaj zone dhe ata janë me listë. Nëse ka një qytet mbas Kuksit, që është qyteti më i varfër, është Mallakastra. Nuk mundet të jetë kjo Partia Demokratike. Se Ronaldo aty e ka merakun. Unë e kam merakun të Tirana. Pse nuk zbatohet e njëjta logjik si për Elbasanin, Shkodrën, Durrësin edhe për Tiranën? Po. Së pari, unë për Tiranën